5 persona janë arrestuar nga antidroga e Tiranës pasi u kapën në flagrancë me një sasi kokaine. Ky grup kriminal ishte në veshgimin e policisë që për muajin dhjetor të vitit të kaluar, pasi kishte dyshimet e forta se shisnin lëndë narkotike kryesisht në lokalet e natës në kryeqytet. Në prangat e policisë kanë rënë Ledio Gashi, Ergi Saliu, Brian Lala, Erges Nexhipi dhe Mario Dema, ndërkohë një tjetër 34 vjeçar u shpall në kërkim. Lënda narkotike ishte mbështjellë me qese plastike. Në rrugën dytësore Tiranë-Durrës në afërsi të fshatit Marikaj, policia ka ndërhyrë duke ndaluar 5 personat. Gjatë kontrollit në njërin nga automjetet u gjetë 1.1 kg kokainë, e ndërkohë sekuestruan 3 automjete si dhe shumë aparash. Nga hetimet ka rezultuar se këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin, siguronin kokainën në Durrës dhe më pas e shisnin atë kryesisht në lokalet e natës në Tiranë, por dhe në vendet e tjera. Hetimet vijojnë për të identifikuar dhe personat e tjerë të përfshirë në aktivitetin e drogës. Ndërkohë një tjetër operacion është zhvilluar dhe në Korçë ku janë arrestuar 2 persona, në pranga kanë rënë Minella Pleqi dhe Gjergj Renja. Gjatë kontrollit në banesat e tyre, policia u gjeti drogë si dhe armë zjarri.